Gjatë një takimi me administratorët e shkollave, në kuadër të masave të marra për mbarvajtjen e vitit të ri arsimor, kryebashkiaku Erjon Veliaj ka njoftuar se i është hequr licenca kompanisë që menaxhonte linjën e UNAZ-s në kryeqytet. Kam vendosur këtë javë të heq licencën linjës së UNAZ-s për një sjellje absolutisht papërgjeshme, për abuzim gjatë gjithë kohës së Covidit me justifikimet për të kryer shërbim. Veliaj, një paralajmërim pati edhe për linjat e tjera të transportit publik në Tiranë, ndërsa informoi qytetarët që përdorin urbanin e UNAZ-s se do të kenë në shërbim një tjetër operator. Kështu që ky është një paralajmërim për linjat e tjera, po i vëzhgoj me shumë mendësi, nuk do doja që të binin të tjerë dëshmorë në transportin publik në Tiranë pas linjës së UNAZ-s, por nuk do hezitoj ta marr atë vendim në momentin që nuk shikoj një sjellje tregut. Rreth 2 javë para vitit të ri shkollor, Erjon Veliaj informoi se rrugët e kryeqytetit do të jenë të sigurta për të gjithë fëmijët që do t'i drejtohen bankave të shkollës. Ne kemi filluar të eksperimentojmë ato që quhen rrugë shkollore. Mania për xhiruar gomat pranë shkollave duhet mbaron. Mania për xhiruar gomat përgjithësisht duhet mbaron. U bën 30 vjet makina si trofe dhe jo njeriu si arritje shoqërore. Megjithatë, për ata raste që ne nuk kemi këtë disiplinë qytetare akoma, ne do aplikojmë ato që quhen rrugë shkollore, ku disa rrugica do dedikohen gjatë orëve të mësimit vetëm për këmbësori. Për kryebashkiakun Erjon Veliaj, punimet infrastrukturore që po kryhen në kryeqytet krijojnë trafiku në Tiranë, por kjo nuk do të ndryshojë nëse nuk përfundojnë këto projekte. Veliaj u ndal të aksidenti ndodhur në ashensorin në zonën e Astirit, duke kujtuar administratorëve të shkollave se kanë përgjegjësi, njësoj si 3000 administratorët e pallateve për institucionet që kanë ashensore. Ai u kërkoi të lidhen me ISHMT dhe të verifikojnë sërish ashensorët e shkollave përpara përdorimit.